Burgu i Zaris në Kruj, që ndodhet vetëm 15 km larg Tiranës, pa frikë mund të konsiderohet si burgu ferr. Jo pak, por 200 të izoluar në këtë burg janë lënë në mëshirë të fatit. Shteti, por edhe gjeografia. Rruga prej 4 km që të shpije në burgun e Zaris. Sisht e dëmtuar, që ka sjellë edhe një izolim e braktisjes, të cilët vrasin orët në burgun e degdisur. Të dënuarit e izoluar në qelite godinore, para apo tetraplegjik, si dhe se cili prej këtyre njerëzve mbart bisupe barrën e një krimi të rënd. Historitë e gjithë se cilit prej tyre janë të trishta, por krahas së mundësisë, këta të dënuar vuajnë edhe izolimin në kushte ekstreme, ku nuk kanë as kushtin më minimal. News 24 sjell dramën e këtyre të dënuarve dhe mjerimin që ka...